plazh publik, pastaj edhe në Shëngjin, Tirana Hedhun për shembull është publik. Edhe Rana Hedhun është një tjetër plazh i lirë. Mund të marrësh çadrën tënde dhe të vazhdosh, pastaj në zonën e Veriut ka lumin e shalës. Po, lumi shalës, po patjetër. Plazh publik, lumi shalës, çfarë thua? Mund të kalosh një ditë. Është një destinacion, po nuk mund të konsiderohet plazh. Plazh në qofse ti, nëse po flasim për Veriun, ti plazhi Gjeneralit mund të ishte interesant. Dhe plazhi Gjeneralit është një Karpeni, është një variant shumë interesant. Tale në Lezhë. Tale në Lezhë. Në qofse Shëngjini tashmë është bërë një plazh masiv, Tale nuk është bërë ende një plazh masiv, është një plazh i mirë. Pra jemi veri gjithmonë. Jemi në veri, po. Velipoja, për shembull, është një plazh masiv, po ka hapësirë edhe për plazhet e tjera. Në jug, jo, në jug, në Veli. Ja ti marrim me radhë. Po? Rjolli në Velipoj është një plazh shumë i bukur. Po. Ku ti mund të shkosh, ke edhe mundësi për të vënë pra për të marrë një çadër që nuk besoj se është më shumë nga 300 lek, 300-400 lek të reja, por ka aq shumë hapësirë sa mund të qëndrosh të marrësh çadrën tënde me vete, të qëndrosh pa çadër fare. Dhe nuk të kërkon njëri llogari, meqë folëm për plazhet e Veriut. Pastaj në pjesën e Kavajës, dhe më thënë, gjithë pjesa e poshtë me e qeretit që lidhet me Karpnin, që janë plazhe familjare, ende të pa mbushura, të pa masivizuara. Transporti prapë me makinën personale. Transporti prapë me makinën personale, pa transport të shqipon në makinë personale. Dhe me qënë se Flora përmëndi më shumë plazhe të lira dhe të mira në zonën e Veriut, me që Flori përmëndi... Borshi për shumë është ma ekonomik. Është ma ekonomik. Bunesi, Lukova, Livadhi është ma ekonomik. Ekonomik është. Okej, okay, pse? Ekonomik mirë. Është i mirë. Mund ta bëjmë pak më praktik po, diskutimin po. Dhe Flora mund të më ndihmosh ti këtu për shembull një mund të gjesh vende ekonomike. Po. Në Vlorë. Plazhi i vjetër në Vlorë, me hapësira të bukura, Bruneci. Po Bruneci ku? Në qoftë se nuk janë plazhe, do të them private, ose shërora autizmi Flora, nuk.